Për shëndet jemi që shpreso që t'jeni duke kaluar shumë mirë me familje tuaja në qëpë jeni me pushime ose kudo që të jeni. Si që shikoni, tani këto kote fundit jemi duke borë ose jam duke borë video përse i përket pushimeve, sepse e shikoj që tani njerëzit janë me pushime dhe nuk ka shumë shikimet e mësimet, ësë i puna shkollës, pra, edhe kur si italishtës ka nevojë për një pushim, pra, ndaj për me këto videot me vlogjet që bëjnë për afinë. Nërë, në rregull, në qoftë se ju pëlqen, jepni një like. Erën e kaluar ishim në Pire. Erën e kaluar ishim në Pire dhe tregova për Piren. Tani jemi i duke shkuar drejt Athinës. Ky është një muzeum quhet Benaci. Dhe këtu tjetër është një buzuk që vin këngëtar të famshëm. Pra po ju bën një tur te hyrja e Athinës. Kjo është hyrja e Athinës dhe isha prapa dite ku ishe për shëmërin, për festën e Ferragostës. Dhe po të regoj që edhe këtu në Athin, shiko si janë makinat, janë urgut, po thuaj se bosh. Sepse njerët kanë hiku në për fshatrat e tyre, në për pushime dhe rukut janë bosh tani me 15 gusht. Edhe kjo tjetra është një qëndë po për të kënduar, buzukë. Kjo është një fabrikë, po e tregojë, është një fabrikë dhe kur është kryshlindjet, bëhet faktori që është gjëra për për fëmijët, për gjëra të kryshlindjes. Kurse këtu është një lulishte dhe rruga që do shkone këtu ju qënë tek Akropoli, po të kalon nga jo rruga të ty. Kjo është një rruga 4.000 vjeqare, që është etnikia odhos, pra rruga koresore në qofë se mirë. Kur këtu është agoraja, pra këtu më përpara, grekët e lash, shisën dhe blenin gjëra, pra agoraja, dhe një italisht këshu qëtë, agora, është edhe një emision, një qofë se parë të rajtë reshi. Kjo është një kishë. kurse këtu, të këtë, e, loka, këtu po tragoja, regoja, po thaj që, dhe është, aktivitetet janë mbyllur, sa edhe këtu janë dyqanet e kinezve, që kinezët nuk e mbyllun kurë, e kam bëllë dhe ato këtë ditë, më thonë dhe kinetë e kishen bëllë, pra është një bëllë totale, vetëm disa, disa dyqane dhe restorante janë të hapur. Kurse këtu ishe ajo që ku braku më presin emigrantët që vinë, ju ke një qëndo në athinë, me këto që shikoni dëshironi të vini, për neve dhe gjithë të kohë që kemi qënë këtu, shera pa që e shikojmë ka gjithë bosh. Ma dhe jo bosh vetë me makina, po dhe me turistë, edhe turistët të ishë dukur, sot. Nuk e di, si të në kishë ndohë këtë fenomeni. Ja, shikon këtu janë dyqanët e kinesve, që dhe ato ishën të mbyllur, pra dhe ato po atëgjornohen, po integrohen me jetën greke, kërë është pushime mbyllën dhe ato. unë këtë video e bëra enkas për, për të parë juve, ja kjo është e qëndra për mi e refugjatëve, për, për të parë juve se si është një dit e tjilë, duke qënë se për pyrë unë të në italisht, këtu të kjo të Athena, zjo të flisja në Shqipë, sepse ndoshta më shkruani aty kur i bëj videot në italisht, doni që ti përkthejmë edhe poshtë ose jo, sepse unë e bëj me qëllim që nuk i përkthej, por të parë ju për të provuar veten tuaj sa kuptoni. Në rregull për këtë arsye nuk i përkthej, po për ju në qoftë se doni me përkthim, më thoni që ti përkthej poshtë. Dhe kjo rrugica këtu kam shkuar para 10 vjetëve gati kur bora një seminar për fashion dhe design kryshera e vogël. Po, kam mbaruar dhe fashion design nivelin e parë. Kur të ky quhet Hoteli Dorian, që ka emrin tim, prandaj po sepse kë, nuk e kisha kapur për mirë, quhet Hoteli Dorian Inn. Ktu tani po futemi te sheshi, te sheshi Omonia që është një shetë i ka ndryshuar gjatë viteve shumë shumë herë, ka pasur lloj-lloj morfish, lloj-lloj pamjesh. Ktu në fakt ne jemi duke shkuar tek Stani, që nuk e di në qoftë holla në YouTube apo jo, që është një restoran një bylmetore më sakt, që nga viti 1931 dhe aty vin flut blogger nga të gjithë bota. Unë andej zbulova dhe thashë të më shohë që më thonë, o, oh, jemi ka gjithë vite këtu dhe nuk e pas këmë zbuluar, kanë arë tjerë nga gjithë bota dhe kanë parë ne atje jemi duke drejtuar. Duke qenë se kalonte përmes Athinës, thashë të bëja edhe një vit të shikonin se si është Athina. Dhe sidomos më 15 gusht. Edhe këtu ishën të një rrugë. Të Athina, të rrugë Athina. Ty të pëlqehu ati ku shkua mëra? Pa. Ishe shumë bukur? Nuk e di për më me ka hedhër, po unë mora më a s'kejtë. E se ka për të shartë dhe se dhe YouTube. Më duke dhe shumë, më shumë unë ta ke me të TikTok-u. Me se më dikhen të TikTok-u, a do t'a keni parë që i kam të shuara tjetë të tiktok Sepse nuk doja t'arë ndoja shumë, po e shpjegova edhe në fillim pse është arsyea pse bëj këto vlogje tani, sepse duhet edhe një pushim, që të refreskoheni dhe të keni forca të reja dhe fuqi të reja për në shtator, sepse do të them që tani do kemi ndryshim në shtator. Nuk do jetë si gjithmonë gjuha italiane, do jetë emision. Po ja jap një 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 indicio, një tragjeon prandaj do jetë emision, nuk do jetë më kështu në që fëtë ju pëlqen kjo ide, jep një një like, mos të zitoni të nëshkrojnë të kanali, sepse si të shikoni atë video të reja, mos në të shikoni edhe video të shkurtra, sepse ato janë anë fjallor me figura, dhe ju, ju mëson më shumë fjall të reja, sepse dhe i shikoni dhe i mësoni, mos të një ose janë të shkurtra dhe të nuk më interesojnë. Këtu por ndërtojt, pra shikon kjo duqani që hapur, pra disa ishën të hapur, ajo nuk ishën kompletën bëllura.